И пот protestat e serbe në veri të cilët bllokuan. Të thash do dështojnë pa filluar. Dhe ndoshta ajo rastisht ishte një ditën kohë që ishte vizita e Hakan Fidanit. Po, bo 24 orë, po, gati, më pak se 24 orë. Ta thash. Ma dje kanë tentuar të bëjnë dhe protestat në atje në kufi me ne, me Hanin e Hotit. Janë... Në Maltazi, me Malinezi. Malizi me Shqipëri, po këta serbët këtu me... Më dhe pash një video më quen me Sharki, ishte një grupi këtëre serbëve që... Jelin e kemi... Ultra e djatë që duan të të nërikëthejnë luftat e para 30 vitëve. Vullin në Moskë, Dačić në Kinë, bëj askund. Nuk kam nëj puro këshu nga këto kubanët. Që ta lezi më këtu në studi. Po, kam nga këto italianët. Që ta bëjdo si Tito. Ta dojë zë më këshu. E patë vizitën e presidentit Putin në Mongoli. Be vajtonte dhe kërkonte nga Mongolia që ta arrestonte, ose e pytën pse nuk pa e arrestoni. E di që ka thënë Kissinger për bëja. I thënë Kissinger që do ndërtohet bëja, është bëja, dhe i qesh. Talën ata, ose e kanë seriosisht, vërtej. Dhe qesh Kissinger, që ishte një super diplomat i madhë. Dhe ishte aty në Resh Park se konferences, dhe i thotë Romano Prodi, i thotë, që ke që qesh, thotë. E kenit pa mundur, dhe kur ndërtohet bëja bëjn këto jo mastrit e tjerë, dhe Romano Prodi të të ftojnë një Kissinger dhe të tuj që ke një këshu një ftes për pjesmarit, se tashme kemi bëjn. E të në dhe, po të marim nga Bruxelli nga bëja, dhe Kissinger të të which extension, pra cili numër telefoni, se jeni shumë vënde, kush për mërën telefon nga ju. Tani, që ti jemi se... Për e ka një president, ka një... Ministrë të punëve të jashtë, ka organet të stetë e përfasojnë dhe duke që të jetë një projekt shumë serios. Kryetarë OECD-ja, se cilin nga ta shumë serios, si kryetarë OECD-ja, bëja është një basi vëndesh ku... Je shumë skeptik ndaj bëja si dhe. Jo jam unë, është realiteti. Ku vëndet nacionale të regojnë që asë nuk pysin vëndet nacionale për regullat e bëjës. Ne androjmë që një ditë të jemi pjesë e bëjës. Ndërëm ne, po varë se si do jetë bëja, këshu si që është vështirë se në fusën dhe ne, dhe juve, dhe vëndet tjera rajon. Që pëngon ata, së në pëngon që ne tjemi pjesë e bëjës një grumbull shtetësh të vogla? Është themeluar si klub kristian, që i pëngon. Dhe me që jemi aty, pse Putini shkoj atje, sepse në përmjet Mongolisë, do të kaloj një nga gajsilësët dhe nga fësilësit më të mëdhenjë që vjen nga Poli Veriut, nga Alaska, për në ekonomijet më të madhe të botës që është Kina. Pra janë interesat. Nëse në BE do të kishte logik, nëse në BE do të kishte logik, nuk do të kishte ndodhur pranverë arabe dhe nuk do të varëshim asnjë nga ne nga gazi rusë, që para 12, 13 apo 15 vjetë, dhe do të mjafton të gazi Algjerisë, gazi Libisë dhe gazi që do vinde nga Azerbajxani. Me qemi varemi gjithë nga gazi rusë, Putini talet me rendin botërorë, se di që varemi nga energjia tje, kemi trajtuar që është energjis, dhe tani ata kanë lanquar një projekt të ri, që është projekti i gasilësit dhe i naftësilësit që shkon nga Siberia, drejt Kinës dhe kalon nga Mongolia. Tërë, si do arrestoj Mongolia, të që përsjel para dhe investime? Sigurisht se jo. Pa përmëndur që është fushia bërthamore, po përthemi këto njëherë, dhe fqinjë.